nga nesër deri të dielën në mesnat nuk do të lejohet çakullojnë automjete të transportit urban, automjete private nga Tirana në Durrës apo në Sjelltas dhe automjete private brënda për brënda Tiranës, Durrësit dhe atyre që përmendëm më parë. Qarkullimi i automjeteve në këto territore dhe këtu falenderoj edhe disa nga kontributet tuaja sepse ndihmuan për të evidentuar ndonjë element të rëndësishëm, do të jetë i hapur vetëm për autoambulancat dhe automjetet që kryejnë funksione shërbimi shtetëror, pra për personel shëndetësor dhe social, për shërbime mbështetëse në strukturat e kujdesit shëndetësor publik dhe jo publik, për personelin e farmacive publike dhe jo publike, për personelin që ofron shërbimet e furnizimit me ushqime, me medikamente, me shërbime cateringu, shërbime postare, zjarfikës, shërbim funeral, pastaj natyrisht edhe për të gjithë personelin që është i lidhur me sistemet e furnizimit me energji apo të ujësjellës kanalizimeve, plus personeli i policive private të ruajtjes së objekteve, gjithashtu personeli i shërbimeve të internetit, i shërbimeve aeroportuale dhe natyrisht personeli i linjave aerore, për cilat, pra për gjitha këto struktura, kur bëhet fjalë qoftë për strukturat shtetërore apo për strukturat e kompanive private, ka një metodë shumë të thjeshtë, një mënyrë shumë të thjeshtë. Në adresën policia rrugore asp.gov.al, pra policia rrugore asp.gov.al, administratori i kompanisë përkatëse duhet të dërgoj listën e të gjithë pjestarve të personelit të nevojshëm për të qënë në lëvizje, emër mbi emër, numër e telefonit të personit përkatës dhe të lërë hapsiren për vendosjen e numrit të targës nga vetë person. Nuk është e nevojshme që në këtë kohë të shkurtër tu kërkohet tani të gjithë strukturave, kompanive që të mbledhin targat, por personi vetë merë një kopje të këti e-maili, i cili i dërgohet edhe policisë shtetit. Kopjen personi duhet të ketë të printuar në faqen ku ai vetë figuron, apo ajo vetë figuron si person i kërkuar nga kompania apo nga institucioni për lëvizur lirisht, dhe me dokumentin identifikimi dhe me një kopje të thjesht në letër, në rast se ndalohet nga postbloku përkatës, e ka plotësisht të letë të kalojë. Është një mënyrë fare thjesht për këtë shpejtësi që na duhet në këtë moment dhe do të shohim nesër funksionimin, por besoj që nuk ka arsye për të dyshuar se është gjëja e duhur dhe e mundur për t'ia bërë të lehtë jetën edhe kompanive, edhe institucioneve, edhe njerëzve dhe për të mos krijuar një sistem të komplikuar regjistrimi dhe verifikimi. Po kështu, është e rëndësishme të theksoj, do të ndiqet e njëta mënyrë dhe për të gjitha shërbimet e medias. Pra, të gjitha kompanitë mediatike që ofrojnë shërbime audiovizuale, duhet ti drejtojnë në adresën policia rrugore
asp.gov.al kërkesën me të gjithë emrat me të njëjtin sistem. Ky template shumë i thjeshtë do të jetë edhe i publikuar dhe uroj dhe jam i bindur që edhe mediat do të na ndihmojnë që ta publikojmë duke ja u lehtësuar dhe kështu më shumë punën të gjithë atyre që mbase nuk po ndjekin tani këtë komunikim apo që mbase kanë nevojë për sqarime të mëtejshme. Nga ana tjetër, edhe qarkullimi i automjeteve të personave me smundje kronike që kanë të planifikuara terapi mjekimi në spitale, natyrisht me dokumentin e nevojshëm për trajtimin e tyre është i hapur, natyrisht, si që është i hapur edhe transporti, qarkullimi, për persona që bëjnë kujdes social për të moshuar dhe që janë një marrëdhënie private me familjet ndryshme, se një pas disa kërkesa në tërditim, por është rëndësishme që të kenë një vërtetim shumë të thjesht nga mjeku. Më tutje përsa i përket vajtje ardhjeve në aeroportin e Rinasit. Drejtuesit e automjeteve duhet të kenë në dispozicion biletat e fluturimit të personave, pra fotokopjet, qoftë fotokopje në letër, qoftë fotokopje në telefon, të atyre që presin, apo të atyre që largohen. Marja në automjetin e punës, nga këta persona që kanë liri lëvizje, të personave tjerë të familjes, apo të personave të tjerë që s'kanë lidhje fare me detyrën shtetërore, apo me detyrën për të mbuluar një shërbim nga ato që renditën më lartë, është rrepsisht e ndaluar. Dhe do të sankcionohet. Kështu që ju lutem të gjithë drejtuesve të institucioneve, ju lutem të gjithë punonjësve të institucioneve, por ju lutem edhe të gjithë administratorëve të kompanive që ta përcjellin edhe këtë mesazh, sepse është shumë e rëndësishme përsëri të kuptohet se nuk është fjala këtu për të penguar për qef njerëzit që të lëvizin. Këtu është fjala për të mbrojtur këdo me të gjitha forcat. Dhe për këtë arsye, shmangja e marrjes në makinë të njerëzve të tjerë është pjesë e këtij sistemi mbrojtje, që sado qesharak të mund të duket në një ditë normale, në një kohë normale, aq serios dhe i rëndësishëm është.